Mi kemi qenë të kërcënum gjatë gjithë kohës edhe në spital, so kemi qenë. Dhe më thamë, po flasëm prej fundit të marsit deri në qershor. Mosha, së thua ka qenë mosha nërvogël? Unë kam qenë 13 vjeqare, dhe më thamë, me 12 qershori kam bush 14. Vajza Agjes ka qenë 11 vjeqare, me 12 qershori dhe aje kam bush 12. Edhe vajza tjetër në faktit cila ka qenë, e ka ndërgu në atë kohë në Beograd, ajo ka qenë Liria, ka qenë ti përke që e Plagosun, ka qenë në fytë e Plagosun, që kemi kuptu ma vonë që është atje. Të trija që kemi shpëtu në faktit kemi ditë lindin të një të ndit, me 12 qershor. Edhe Fatosi, që ka qenë vesh një vetë ma i ri se unë, edhe Genci në atë kohë ka qenë 6 vjeqë. Dhe më thonë që kjo pjesa e të cilët kemi qenë, dhe më thonë, në spital dhe kemi qenë, si tash, që a gjithë kohës të kërcënume, si do mos djemët, dy djemët e oa, që Sfatosi dhe Genci. Edhe në momentin, ka qenë shumë interesantë, se pare se me po, dhe më thonë, këtë pjesën e tonë, kësef me logën e NATO-s, më kujtohet, kur ka në hy forcat e NATO-s, ka pas të shtonat të vazhdushme, edhe ka qenë përveç natyrisht që, të më thonë, u fikën dritat mbranda spitalit, po ka qenë një ersir e madhe jashtë. Po më kujtohet me vajzën e Agjes, e kemi ndje një farë qëtësie shpirënore në që ato momente, edhe, të më thonë, nuk nga beke e fort përshtypje kjo pjesa e të shtonënave, të më thonë, distancë, që ka ndodhë kjo përreth spitalit. Edhe në mëngjes, përshka që Jehona e ka pas shumat fështir me hecna, atë ku ka qenë e lëndume edhe në kam, edhe me njënën prej vajzav ka qenë një vajz, nëse më kujtohet mirë me gjyshën e vetë nga Ferizaj, dhe pa të më shku në banjo dhe kështë prej dritarës e banjës, e pa ta pa këtë pjesën e logës së natës edhe pa ta vrapu, dhe më thonë, derin dhomi të regu Jehonës që e jenë atë lirë. Qka është lirë janë? Një refem, një tregem si nashtë adikush së mëllë në mëndu. Një thëmi 14 visarim vjetum, pjetritare së banës për shërë logën e natës. Qëka është të liria? Êshtë gjithë shka mas pare siguria që kime jetue. Se dhe në dirin qatë moment, në më thonë nuk i këpast sigur që keme kalu edhe një deta, po një nata, po një ora, po në më thonë nuk i këpast sigur të jetën mas pare. Edhe mendoj që edhe besoj që gjendjen ka qenë me të gjithë në Kosovë, në qëfar do rrethona që kanë qenë. Dhe dhe më thonë në momentin kur ndodhë një diçka tjilë, dhe më thonë pjesa e parësh që dhe më thonë nuk cënohet mahe drejta për tjetu e lërë më gjonat tjera.